duke të vëmëndjen e portalit e Rose, po e merë sërish Bora Zemani dhe Beatrix Ramosaj, trekën që me në krye Donaldin, duke se nuk do të ndaloj të tërheqë vëmëndje. Dhe për sëri kemi zhvillime. Një ditë më parë, Beatrix Ramosaj sulmoi në mënyrë indirekte Bora Zemanin në një postim në Instastory, ndërsa sot, një tjetër video me protagonistë Beatrix Ramosaj ka qarkulluar në rrjetet sociale. Miku i saj Niko Komani ka postuar nga pushimet një video në varg me një vajzë. Vëmendjen e ka marrë zëri këngëtare që dëgjohet në sfond duke biseduar me njerëzit e tjerë të pranishëm. Semi e dinte shumë mirë, thot ajo në videon që po bën xhirën në rrjetet. Se për çfarë ka qenë muhabeti, ne nuk e dim akoma, por dim që Beatrix Ramosaj nuk din të ndalet me thumbat e saj.